Ndërkombëtarët merrojnë kryemadhin. Lëvizjet e ndërkombëtarëve për të zëvendësuar PD-n dhe LSI në parlament dhe mbyllja reformës zgjedhore brenda majit duket se ka alarmuar jashtëmase Lëvizjen Socialiste për Integrim. Gjatë protestës së mërkurës dhe gjatë një interviste dy ditë më parë, Monika Kryemadhi ka sulmuar ashpër ndërkombëtarët dhe veçanërisht ambasadorin e OSBE-s në Tiranë, Bernard Bokard. Por pse ka nisur këto sulme ndaj tij? Çfarë e trem kryetaren e LSI-së dhe bashkëshortën e presidentit të Republikës? Në korridoret e Republikës prej disa javësh flitet se djegja e mandateve dhe reforma zgjedhore mund të jenë një strategji, pas së cilës fshihen ndërkombëtarët. Me qëllim zhdukja në Lëvizje Socialiste për Integrim nga skena politike. Fakti që kryetarja e LSI-së Monika Kryemadhi po i sulmon shumë fort ndërkombëtarët shton bindjen se një gjë e tillë është e vërtetë. Por si do ta çojnë ndërkombëtarët përpara planin e tyre anti-LSI? Së pari Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe OSBE kanë lobuar fort për të futur në Parlamentin e Shqipërisë deputetë të rinj nga lista pasardhëse, PD-LSI. PD dhe LSI, pothuajse të gjithë kandidatët janë kontaktuar nga ndërkombëtarët teksa një merit të veçantë në futjen e deputetëve të rinj në Parlament e ka pas dhe ambasada e OSBE-s në Tiranë.